mirë se vini. Ju përshëndes nga televizioni Klan, nga Kurti Peter Pan, fluturimi më magjik që ofrohet gjatë javës. Një spektakël me të vegjël, po edhe për të vegjël edhe për të rritur, ku 12 gazetarë fusin në kurrë dhe vendosin në pozitë të vështirë personazhet që produksioni zgjedh për t'i vendosur përballë këtij paneli gazetarësh. Është konferenca e shtypit më interesante që çdo personazh televiziv mund të ketë në jetën e tij dhe në karrierën televizive, sepse pyetet ata që janë më të padjallëzuarit, më të çiltrit, më interesantët. Janë 12 njerëz të vegjël që mund të bëhen nesër figura të mëdha dhe ne këtë urojmë dhe shpresojmë që vërtet ky spektakël të jetë një trampolinë e mirë për të kultivuar talentin e atyre që vërtet kanë një aftësi të spikatur për të komunikuar në publik. Shpresoj që keni kaluar të gjithë një javë të mirë, një javë të bukur. Dielli ka shkëlqyer pas gjithë këtyre muajve shirash. Kemi pushuar të gjithë drejt jugut të Shqipërisë, jo vetëm kudo ku ka patur det. Kemi patur shumë vizitorë nga Kosova, edhe shpresojmë që ky sezon i ri turistik të jetë i lulëzuar dhe plot me njerëz që e vlerësojnë natyrën e bukur të Shqipërisë, jo vetëm këtu lokalisht, Kosovë, Shqipëri, Malezi, Maqedoni, po edhe të huaj. Shpresojmë që të kemi një vit ndryshe nga ai që lam pas, një vit i vështirë për të gjithë. Kemi qenë të gjithë në të njëjtën varg, të gjithë nisoj. Dielli po shkëlqen përsëri me sa duket, edhe pandemisë po i vjen fundi, edhe le të gëzojmë gëzuar Pashkët njerëz se sot janë Pashkët. Edhe jemi gati tani për të anonçuar spotin, apo jo, Ilda? Do japim spotin e Peter Panit, apo spotin e Love Story-t? E kemi tani për pare se të ftojmë të vegjlit që do bëjmë pyetjet. Love Story 2 rikthehet përsëri në shtator, do të jetë një sezon më i gjatë televiziv ky i këtij viti. Nuk do të jemi aq muaj sa kemi qenë javën e vitin e kaluar, por do të kemi dy protagonistë që duan patjetër më shumë kohë për të jetuar aventurën e tyre romantike, sentimentale televizive. Një vajzë dhe një djalë priten që të jenë protagonistët kryesor. Në njërin anë do të kemi djem që do të mundohen të fitojnë zemrën e një vajze shumë inteligjente që do të meritojë atë pozicionin aty, dhe në anën tjetër do të kemi vajzat që do të bëjnë rrugtimin që kemi pasur në edicionin e vitit kaluar. Do të jemi këtë vit me audicione jo vetëm në Tiranë, ku për disa javë kemi mirëpritur nga Shqipëria, por edhe nga jashtë, të interesuarit që duan ta jetojnë këtë përvojë televizive. Do të jemi ne si produksion ata që do të shkojmë në disa qytete të rëndësishme në Shqipëri, por edhe në Prishtinë, në Kosovë. Prandaj mbani shënim datat dhe mos mungoni në teatrat e qyteteve, në teatrat e qyteteve, në datat që ju do të shikoni në spot. Çdo ditë në orën 12 do të kemi nga produksioni i televizionit Klan dhe i Love Story protagonistët që do të përfisin ata që ne mendojmë se janë të durit për këtë format, spoti. Ne si të produksion do përpiqemi që të na funksionoj dashuria që është misioni kryesor i këtij spektakli. Të gjithë ata që duan të jetojnë një përvojë të fortë emocionale janë të mirëpritur që të rekrutohen nga agjentët e produksionit ton. Në të njëjtën kohë janë dhe personazhe që patjetër nëpërmjet televizionit mund të nisin një karrierë të re televizive, por edhe një karrierë të re digjitale që është një nga profesionet më interesante të kohës në cilën jetojmë. Unë tani do pres ata që janë protagonistët kryesor, janë 12, janë spektakolar, janë original, janë energjik, janë 12 fëmijët e Peter Pan. Noemi, Erik, Omer dhe Enja. Ambra, Klea, Otis dhe Teddy. Ftojmë dhe katërshën e fundit, Gladys, Arja, Aibars dhe Aroni. Erik, jo. Të thuash dy gjëra. Se erë të tjera kam qënë keqë, ë? Jo, shumë bukur e veshur. Po jo si ty. Ti je fantastik sot që ke si mbreti xhunglës njerë. Kush je ti? Simba je? Joani! Simba më duket, ë? Po Simba ka ikur të bërë.
bëri pak shëtitje. Ka ikur të bëj shëtitje me nalën, Simba më duke të? Jo, të kapi pak ushqim se vdishë për bukë. Vdishë për bukë, mirë, shumë mirë, e kuptuam. Kush ka shkuar në plazh këtë javë? Unë kam vajtur një ditë të plazh, po? Edhe në Sarandë, janë notuar me gjyshet e me nënat, e vetë dhe mami edhe babi, bo babi ishte në Greqi, se kam tezë, është mami i babi tim aty. Po halla komshia, gjyshi. Është tezja. Gjaja dhe daja. Jo, kemi një është në Greqi, po ato të ashtë ka nikur në Afin. Në thuaj dhe në gjithë jetër për familjen, për fisin, Erik, kemi shumë kuriositet të dëgjoj më shumë. Të pëlqen ty Saranda? Po, shumë. Sarandën e ka qëndisur, zoti, sa bukur që e ka bërë. Po, shumë bukur dhe detje ka, aty është një bidon i bardhë. Po? Se është shumë lartë, po unë do një pare se kam edhe gjyshin pak të sëmurë. Pim vetëm i lache, po kam dy gjyshat sëmurë, gjyshin tjetër i merë të fryma, nuk e merë do. O, more, gjysh, po, dë gjo, jepi një puthje gjyshit ti që gjyshit shërojë, se nuk ka i lache më të mirë për gjyshit sësa ti. Jepi një puthje njërë nga ekrani, se qikojnë ato kamerat. Të pi, edhe të pi të drejta, të parat, edhe të dyta, se aji e shumë i nëzmur, pa aji tjetër e shumë mirë. Aji di të mundet, di shumë mirë se me mua në silat shumë mirë, edhe di qaj se mund si urza, aji mi pramon me njëherë. Je purdha ti si komandante dhe gjyshi të bindet me njëherë, e? Edhe gjyshi tjetër mulli. Po ka flamuri edhe mulli, janë dy emërë, aji është babi im, është babi e ati, edhe karëna në avali, është mami i babi tim. E kuftuam, Erik, e kuftuam gjithë pëmën e familjes tuaj. Tani e shikona të kamera në ty, po ta shkel styrin ajo kamera, shi si u bëhe kuqa jo. Jepi tani gjyshit një puthje, tatin të mrekullush me një puthje tani që të shërojë gjyshit. Jepi një puthje gjyshit. Aji, po shërojë të avash-avash, se në kiko në virusin në shpifrë, pra ndaj është sëmuraj. E ka sëmuru korona gjyshin? E, që të pëjmë, duhet e rafim e të koronavirus. Do ike koronavirusit, do vakcinojme të gjithani dhe zdoket më korona. Edhe pastaj, ishim maskat. Që nga në qefë për mua betë e Riku sot? Në qeshur, në qeshur i heqim. O shoku, e disë shpuna më ambjent ullim, këm krysh tani me ty këtut, kemi një sofer dy bashkë dhe të bëjmë mua betë deri në orën 12. Ok, ose me në orën 100. Në cilën orë? Ora 101 milion. Ora 101 milion, dhe me thënë ti dashke që neve të... Një më karikuar sot për vetë. Dëgjo, ma të regoj që kësi karikuar është ti të vënë në prizë? Në njërën anë vënë celulari, në njërën anë vënë Erikun? Jo, në matën se vinë disat zana gjumi, kjo zana e Peter Panit, edhe më vënë në gjumë, mua në zënja plur të verë dhe ty, edhe më zë gjumi me njerë. Edhe karikohë është ti? Po. Edhe plot me energji këto? Në mëgjes, mami më këthënë se shtru pak edhe ri pak sa që qësë edhe vishë këtu, se më zë dhe gjumi këtu në kursin e Peter Panit. Pra ndaj që kësë super form ty, ke fjetur dhe gjumë tani edhe? Në i masaj të bënë pare se të vje këtu? Qërë? Një masaj të bërë i mami pare se të vje këtu, se duke shumë i relaxuar. Po, më bënë gjashtor. Ose djetor. Në jetën e Eriku ndot kanë gjëra shumë speciale. Se mamat ju bëjmë bebeve masaj, ju bëjmë fëmive masaj, që ata të flejnë. A e di pse jam për shumë bukur në sot? Nuk e di, ti e gjithmon i bukur në fakt. Se mami është pak e zgjuar, edhe bënd të sa kapime, se bënd të... është pak e zgjuar, apo shumë e zgjuar, mami? Shumë e zgjuar, ka një problem shumë të vogël, sa jo ka përduar përlim dërmua me napa edhe me tharë, se si kur i ka gjirët e veta. Po të ka bërë shumë të bukur mami tani, thuaj mami të falem diri që të ka bërë si yllë. Dipse, se aji, unë qëtën gjithë kohë se përbemi edhe aji me jep një krem sa ti reguloj. Edhe ti e bërë superstar sot. O, mami të lutem si e karikoni Erikun të... Na emsoni dhe neve si e karikoni djallin. Ku je mjeni, a ku je? Tu. Ku je enja se kam njafë që s'kam parë më kam armali për ty? Dhe mua më kam armali. Qarë dhe thua shenja? Se ti e fillon zjarë, zjarë dhe pasaj se si shuesh, kështu si kur rjedhi mu i zjarit. Këndën gjithë bukur për tënë?
Alketa ti e shumë e bukur. Mirë, këtë e pranoj me shumë kënaqësi, faleminderit. Çfarë po thua Erik, se po di të zëri? Po vje këtu ti. Ha. Sepse ki ish mos e tham po. Jo, mos e thuaj, mos e thuaj, mos e thuaj. Jo, jo, nuk e them. Mos e thuaj. Mos e thuaj. Vëre këtu gishtin. Ah, bravo. Shumë se stuan ato gjëra. Jo, jo, nuk e them. Nuk e them. Po je një shumë, je shoku i besnikun, e di. Ne kemi sekretet tona. Je i zgjuar absolutisht se si do ishe këtu ti po më s'e i zgjuar. Tani do ta ftojmë atë vajzën këtu, do bëjmë muhabet unë dhe ti gjithkohës. Jo, jo, ftohet. Ta ftoj. E njefti kush është vajza që do vi, besoj, ëh, se ta kemi bërë prezantimin. E njeh. Jo, Linda Maxi. Po të themi ca fjali para se ta ftojmë apo vetëm ti themi emrin dhe ta ftojmë? Aje e tjetëri si u ikëm si të fale. Po, po, po. Po do kemi shumë kujdes me atë djalin që i ka ikur shikimi, sepse ai ka shpëtuar disa fëmijë të vegjël. Po. Dhe i ka shpëtuar jetën atyre dhe duke i shpëtuar jetën, një minjë që ka shpërthyer i ka hequr shikimin. Edhe ne do jemi shumë të kujdesshëm, do t'i japim shumë dashuri sot sa ai e meriton. Po. Do t'i tregoj një histori shumë interesante, okay? Okay. Se ka disa njerëz që kanë ndonjë problem të vogël shëndetësor në jetë dhe që ne duhet t'i trajtojmë si të gjithë të tjerë dhe t'i ndihmojmë që të ndihen të barabartë. Po, të bëjmë okay? Edhe të zgjuar, edhe të mirë, se të ja kalon mirë, si i fat. Shumë mirë. Tani, të themi disa fjali për të ftuarën e parë që është një nga fytyrat më të bukura të ekraneve shqiptare dhe një nga vajzat më të talentuara. Ka qenë imazh për vitë e radhë për platformën televizive që ju gjithë e keni ndjekur, është një vajzë me shumë adrenalin, po, ajo është. Ka sprovuar veten në muzikë, ka prezantuar disa formate kulturore dhe argëtuese. Ka provuar ekranin në Shqipëri dhe në Kosovë, ka fituar zemrën e gjithë shqiptarëve në serialin O Samir, madje aty rrëmbeu zemrën edhe një kolegu i cili më pas e mori për nuse. Oh, ka lindur dhe një bebe të vogël që është vetëm 10 muajshe, i ka dhënë qumësht edhe e ka lënë tek shtëpia tani që të vi këtu të merret me 12 bebet e tjera. Do ta thuash ti emrin tani Enia, si quhet ajo vajza që do ftojmë tani? Emri. Thuaj emrin, kush është e ftuar e radhës? Jonida Vokshi! Ta mirë presim. Ja si ka qenë kur ka qenë e vogël, Jonida. Jonida! Sa bukur do ishte të kishte 12 fëmijë? Një skuadër futbolli për ta rritur dhe për ta menaxhuar. Sa të bukur që janë. O Jonida. Teksa po ju dëgjoja aty mbrapa skenën nuk po duroja dot, mezi po pritja që të futesha. Si je? Mirë. Janë bërë gjithë vite që jemi parë, ja ku takohemi përsëri. Jonida më kam takuar në fakt kur punoja si asistent regjizore tek Miss Albania. Ti kishe fituar Miss Tirana dhe ishe pjesë e kastit aty. Mirë se ka ardhur. Mirë se ju gjeta. Në fund të takuam që jam këtu me këta fëmijë të mrekullueshëm që i kam ndjekur çdo të gjithë. Mirë më gjese, tani është duar nga gjumi, i ka bërë dhe 6 orë masaj. Tani është duar nga gjumi. Po, pra, mirë më brëma, jeni bërë shumë të bukur, njëri më i bukur se tjetre. Kush do më japi pyetjen e parë, Gladisi? Jonida, Jonida, ti ke qënë këngëtare, prezentuese dhe tani e aktore. Mhm. Ta kënë të bëjë dhe njërë Sarova. Po edhe njërë. Jonida, Jonida, ti ke qënë këngëtare dhe ke qënë këngëtare, prezentuse dhe tani e aktore. Ti e vogë, qërë ke hëndëruar që të bëheshe? Unë këngëtare nuk kam qënë dhe njëherë, edhe pse për qef kam provuar të këndoj, ndërsa prezentuese dhe aktore, po. Por kur kam qënë e vogël, doja shumë të bëhesha këngëtare. Ti qërë dojë të bëhesha kur që e vogël? Unë kam shumë. Ti ke shumë? Po. Më thuaj dy. Okay. Një? Doktore. Doktore, doktores. Po, doktores. Aha, dhe? Dhe... Më duket se këngëtare. Po, këngëtare. E shef? Edhe unë doja të bëhesha këngëtare, madje, madje. Unë kam patur shumë qef që të imitoja këngëtarët nga festivali i fund vitit që ne ndishtë në majhë shumë dashuri. Po, ti ke imituar njërë dhe Elvana Gjatën, e ke imituar në mënyrë perfekte me flokët ka qurela, keni bërë një disko vitë të dy, ajo ka qënë... Që talenti matë për këto punë. Ajo ka qënë për shaka më shumë në kuadrin e humorit, por nuk është se... Kam edhe në njëzë për të kënduar, që këndoj në dush për qef. Por, kur kam qënë e vogël, kisha shumë qef të imitoj Adelina Ismailin.
ka patur një super këngë, shumë të bukur ritmike, që zhvishej edhe dilte me një gjë kështu tyl të kuq. Dhe unë shmënda lagjën me atë këngën. Dola nëpër lagje, mendova të ceva u zhvesha. Me një pelush Leila, më kujtohet me një falxhisë të lisura. Me tyl të kuq, po ka qenë shumë shumë bukur për kohën, edhe kështu. Ti ke qejf ti imitosh ndonjë këngëtare? Me që do të bësh këngëtare? Hajde na e thuaj. Do të imitoj të sigurisht. Atër do bësh prezantuese ose aktore. Gladys, pyetje tjetër? Po. Ke edhe një tjetër, hajde. Jonida, ti ke që ti je shumë e bukur. Faleminderit shumë. Falim, të lutam. Dhe besoj, ke qenë pa që bukur dhe e vogël. Mirë që ishe e bukur atë nga smonin qunat, të më thua është të mamë. E do të mamë? Po, të më thua është të veshti, të lutam. Jo, do të amë në kështu tani, nuk ka lafe vese. Dhe gjë, si kur pi një kafe turke edhe... Kom si e të klajgjë me kur kam qenë në një. E parti ato i thoshe mami tim, a jo ati e sa e bukë është e shikonë në gjithë. Jësë kuqën faqkat. Faqë kuqë e vogël. Unë kur kam qenë e vogël, nuk kam qenë ka që bukur sa ty. Në fakt. Kam qenë më shumë si qunë, vishësha si qunë. Kështu që qunat e klasës më shumë i kisha shok, se sa isha ajo me bukra e klasës. O, sa keqë. Që kam përshtypin që ti i ajo me bukra e klasës. Që të kanë qefet e qunat edhe gocat, kanë qak, të gjelozojnë pak. Po, më kanë qef. E gjeta, e se? E dyta erë që gjej për ty, sot. Po, jesh me zhuar ti? Arja! E paske veshë o fustani me të njëtë njërë si Jonida. E di. Jemi kombinuar sot. Ja, e se? Nuk e vura dhe unë një gjëros të bukur këtu ke koka. Kusa ka vënatë, mami? Po. Shumë e bukur, je bërë shumë e bukur. Unë mendoj që vajzët me flok të gjata duke në shumë bukur. Po ti ke pasur gjithmonë flok të gjata? Ti ke flokët shumë të bukura dhe unë gjithmonë kam dashur ti kem flokët që të tuat. Bjond dhe me kacurela, por nuk i kam, nuk i pata ashtu. Kështu që mundohemi të bëjmë tani, për unë kam qënë e vogël, më kam dalë shumë vonë flokët. Dhe gjithmonë, ndërlafet e pare që kam suar, kur më thonin si e ti Jonida, e thosha, na, tull, që s'kisha flok. Dhe më kam dalë shumë vonë, tani më kam, që qërë zotit i kam të gjata. Kam dhe një pytje tjetër. Pytje tjetër është që, po, Jonida, po ti... Me radhë. Jonida, po ti, ku e ke një burin të në të parë fare? Burin e parë? Që sa, më fali, sa bura ke një, Jonida? Si moj burin të në të parë. Se sa bura kam patur unë. Kujdjet. Një zyrtar, një ka martuar vetëm. Një lajthaj, një burë të parë, kam dhe shpresoj që tjetë dhe i fundit. Po ku e ke njohur? E kam njohur në punë, ne të dy si aktor në një serial, që është filme shumë seri, dhe aty e njofta. Pa, shumë mirë. U dashuruam, bëm edhe një bebe. Pa. Omeri, ku je Omer? Jonida, ti je rrethuar nga shoqet e tua të famshme. Me cilën e ndanë sekretet? Unë jam shumë e fatë që jam rrethuar nga shoqe jo vetëm të famshme, por edhe që nuk janë të famshme, por që i dua shumë, dhe kam me këtë ndaj sekretet, pra i ndaj me të gjitha, por personat e parë që unë kam ndarë gjithmonë sekretet janë familia ime, sidomos mami im. Ti me këtë ndanë sekretet? Unë i ndaj me shokët të ngusht. Me shokët të ngusht? Sa shokët të ngusht? Pes. Pes? Po. Kendo një nga këtu shokët të ngusht e kjo pes tja? Kam ca në parashkollor, po këtu i kam të gjithë. Po këtu jeni dhe konkurentë. I ka të gjithë shokët, i shumë i qësorë. Mirë, shumë mirë. Sa më shumë shokët të kesh, aqë më mirës. Po, Jonida, mua mami kër ishët e barku i saj, ajo mua më bëvën dhe muzikë. Po ti, bebi tënë, i vejë muzikë? Mami ka bërë shumë mirë që ty të ka vendosur muzikë kër ke qënë të barku i saj, edhe unë i kam vendosur muzikë emit, dhe besniku ishte gjithkohon me idenë që beba duhet të digjojnë muzikë klasike kër janë të barku i mamit, sepse i zhvillon trurin. Dhe ne e kemi dashur gjithë më shumë muzikën klasike, por mua nuk e di se që më gjeti në shtatë zani, kur kisa jemi në të barku ime. Ti di Napoleonit me siguri, e? Jo, muzikë spanyole. Muzikë spanyole, ritmikën maksimum dhe fseurazi burit,
e hiqja CD-n me muzikë klasike kur futesha në muzikë dhe vap vendosja muzikën me CD-n me muzikë spanjolle dhe filloja kërceja për qefin tim dhe udhtoja për qef, por besniku nuk e dinte këtë gjë, e mori vesh më vonë. E mori vesh tani më që e mi sa dëgjon muzikë spanjolle, çon duart lart. E mi duart lart, besniku duart në bavë. E mi që ka gati për të shkuar në Karibe. Mirë, besniku ka dashur në Vjen, ti e ke çuar në Karibe. Kush do më japi një pyetje tjetër të bukur? Tedi? Tedi, ku je Tedi? Jo, Nida, të gjithë më thonë që jam qumë babi. Po ti, je vajzë mami apo vajzë babi? Ty të thonë që je qumë babi? Po. Po ti vërtet je qumë babi apo jenë qumë mami? Jam qumë babi. E pra, po pëse të thonë që je qumë babi? Nuk e di. Po si duket, e bënd ti qikë shu, dua mamin, po më shumë babin, se s'ka mundë ti. Në fakt, thuhet që qunat janë më shumë të mamave dhe gocat janë më shumë të babave. Dhe unë kështu kam qënë, gocë babi, pa qëka se tani më vjen pak sa i natë që ta pranoj sepse nga që kam bërë një gocë vetë dhe e di që ajo do jetë gocë babi. Jo. Vazhdo të edhi po. Jo, Nida, a erdi buri ytë në salën e lindjes ku lindi bebi ytë? Buri im. Erdhi në salën e lindjes dhe qëndroi gjatë gjithë kohës me mua, se ju duhet ta dini që bebat nuk është se vinë në jetë edhe aq kollaj, ka një kohë që duhet të presësh dhe besniku pasi priti, tha po dal të marr një kafe dhe po kthehem. Dhe u kthye përveç se me kafe, u kthye edhe baba, sepse emi kishte lindur ndërkohë. Dhe sa bukur të presësh 10 orë që ti qëndrosh gruas dhe ti prish në ato 3 minutë kur shkon të pish kafe bebi ka ardhur. Kjo është domethënë ti ke lindur me këmishë, baba me këmishë. Po, mori Erik, u Erik, ti që kështë në super form sot. Po jam të thash pra. Gjështë orë masaj. Se jenë në super form, qëfar ka ndodhur? Ma thuaj dhe mua. Dhe të thëm pytjen unë ty. Jo, më thuaj njërë qëfar ka ndodhur që jenë në super form, pas taj pytjen. Unë... Se e ka ishë në form? Mos ke qënë gjë në plash ty? Jo, po kam qënë një dit. E se ke qënë në plash, prandaj. Se kam qënë gjumë mirë, prandaj. Jam të form. Pa tjetër. O, jo, Nida, ti, kur të dalin dëshqunin? Kur? Të dalin dëshqunin? Nuk pjapim ko pushimi, fare të ty. Fare, fare. Në të muaj bebe fillot të ty t'impunoj, jo, Nida. Kur të dalin dëshqunin? Në fakt, për këtë gjë ka vendosur burri për mua, sepse më ka thënë do bëm dhe një gotë dhe i treti do jetë qunë. Kështu që burrat vendosin. Po sa ka do të dalin dëshqunin? Po do t'a presësht edhe pak qunin, se do bëj një gocë njerë, ta kësirat. Dy goca dhe një qunë. O jo, Nida! Ti ke vla ose motër? Po, kam vla. O jo, Nida, po sa... Po pritë mori njerë... Sa ka do të lindësh, moj? Sa do të lindësh, 1 milion apo 100? Po tre pra. Jo, Nida, po të kishë në altita, jo, Nida, në është fabrikë. Që të lindë 100 vajza. Po te kishë bërku në madhëza, kishë bërku të të zjerje, bebi. 100 beba, ha? Ideja që po të shbarku në mamu të pozë 100 fëmi, ma di 1 milion bebe. Se ka vënda të përgjit. Fantazia funksionon. Kush nuk ka përpytjen akoma? Noemi. Bukurosa. Të se mbytjen tani? Ma thuaj. Ajo, Nida. Ti a e zënë do njëhe me për një dretetus, unë janë zënë vetëm pak. Ti se i sile mirë. Je zënë pak, po pse je zënë? Pak se për dhe të ratë që ratë me... Se? Që më dhënë t'i përë. Mire dhe unë kur kam qënë e vogël, zihesha nga pak. Ta një që jam rritur e kam kuptuar që prindrit zëjtë që bëjnë e bëjnë se na duan shumë, që nuk zihem më. Po kur isha e vogël dhe kur mërzit esha pak, sidomos me mamin, kisha një qantë vogël që e merja dhe ikja nga shpia. Zbërqa dy shkallë më poshtë, kuptojme se nuk është i kja me vërte nga shpia, por këto e gjithë e din të gjithë lagja dhe të gjithë që kalonë, në thonin, hëjoni ta paske ju nga shpia sot? Kësha po, ndërko vetëm dy shkallë kisha zbritur më shumë. Ka që ka shkuar mërzitja ime me prindrit? Enja! Nuk mbarova. Mbarove? Nuk mbarova. Nuk e më pytje? Kam pra. Po hë pra. Ajo një da. Ti, tani që e mama, aje a do bësh pra paktore? Se kur bësh mama nuk... E le profesionin, e bësh mama. Profesionin i rishtë mama full time. Unë do bëhem pra paktore, madje do luaj edhe në një film me shumë seri, si që ishte kjo që quhet serial, që ju kur ta shini, do t'a pëlqeni shumë edhe do qeshni.
Edhe unë ashtu mendoj. Faleminderit. Enja, pse i urtësuar kaq shumë ti, Enja? Unë mendoj që ti duhet në mënyrë urgjente të fillosh të lëvizësh dhe ti jesh e paparashikueshme siç ke qenë se e bën shumë urtë dhe nuk të shkon, Enja. Kush të ka thënë që ti je kaq e urtë? Ajo Vera Grabocka. Ajo të ka thënë. I keni rregulluar marrëdhëniet me njëra tjetrën? Mirë, si po shkoni me Verën? Mirë apo keni patur konflikte të vazhdueshme? S'po të kuptoj, nuk ta kuptoj dot mimikën e fytyrës. Mos të ka thënë gjë Vera që mos thuaj gjëra për mua se jo. S'flet fare vajza. Vera, çfarë ke për vajzës Vera? Shi si kthen kokën dhe kontrollon situatën. Edhe un kam pritur që Enja, nga që e kam parë që lëviz shumë, do jetë e papërmbajtshme. Sot po ndodhur diçka me siguri. Po i the emrin Vera. Nuk lëviz. As këtu. Si ti rish, çfarë shërbajë serioze që është. Ti madje vetë kam bërë kështu. Vëri kam bërë se e shumë bukur si një zonjë vërtet. Si një kukull. Pa, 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 qa elegancë. E një akushtu ka veshur, thot. Po, kapja një pa këmbët vajzës, i lutem. Kapja një në plan të masë, nuk janë zorë po, të kërë. Po, pra, si princesh. Mami të ka veshë, shumë bukur të ka veshë. Mëndërë. Po, pytje në të bush, apo jo? Po. Jepi. Jonida, mua mami më dhe një hudër, po të ja ja vën emit? Ku e ke hudrën, titanit? E kam këtu. Portreti që ka ku fëmijë. Dhe gjua, ajo udhra jote ka dhe një, ka dhe një sekret. Ka që si një rili vërtet. Dhe kam një këngë për... Mame, bën shumë mirë që ty të vë hudhër, sepse ti e shumë e bukur, por mua nuk më kanë lënë hapsirë dhe kohë që ti vë hudhër emit, sepse edhe kur doja t'ja vija, ishën një 4-5 aty që kështë dhe mami. Rita, ti pse e ka që si një rili vërtet. O, faleminderit, shpirt. Shumë faleminderit. Rita, kam një këngë për motrën e jote. Ke ti këngë për? Për kë? Motër, ke motër ti, Jonida? Jo, unë kam një vla. Mos e ngatron, Jonida, me ndonjë një personaj tjetër. Se s'ka motër, apo do t'a këndosh këngë për vajzën e saj. Apo, mos e ke për vajzën time, mos e ke për emin saj, apo në ndjek tani. Këngën. Këngën. Për këngë, e mjafton t'a këndosh. Hajde këndoje. Duke me le le la po më shën. Po për motër të ndër e ka për vanën. Po diku e pas ka patur. Sa Tirone e sa Prishtine, ku jeni sti moj zemra ime. Si e ka veshë i minja. E ma zungut, ku jetë të shku, ku jetë të shku, pa mu. E ma zungut, ja ma zungut, sepse si dihet zemra ma vujnë. Bravo! E pa pare, shtë? Jeni e star të vërtet. Si se bëri me piano, e në këtë kështë e bërë koncertin e sa recital të Peter Pan këtu. Dhe pjesa dytë da bëj me piano, dhe akord? Një yllë vërtet. Kendo një pyti tjetër, Enja? Jo. Kaq, e kryve misioni për sot me suksesë. Kush do më japi një pyetje të lezetshme tjetër Aroni? Ju si prindër të ri, a keni lexuar dhe a keni mësuar se si të bëheni prindër të mirë? Ti besoj që kur të rritesh do bësh një prezantues shumë i mirë ose gazetar, ë? Ke qef të bësh prezantues ose gazetar? Versioni i Bledi Fevziut me flok, e kemi thënë. Se është tamam gazetari për pikt dhe i përpikt me personalitet karakterial. Kur unë kisha emin të barku, doja që gjërat të vinin ashtu si të vinin, mendoja që unë do dija si ta mbaja, si të kujdesesha për të. Ndërkohë që ai poshtë burrim lexonte të fshehurazi se si ta mbante kur kishte dhimbje barku, për ta pusuar këto gjërat që duhet të mësuar për një bebe. Dhe kur lindi emi, kur unë e merja çante dhe unë nuk dija si ta pushoja. Kur e merrte besniku burrim, pushonte emi. Dhe mua më thonin gjithë që uaj, Jonida, ja se jemi kur e mërë ti qanë, kur e mërë besniku, pushon. Njerë jam bëllur një orë, kam qarë në banjo, që ta mbaj mëndë, se unë ljeva shumë keqë. Por që ka luan këtë gjëra, pas ta edhe unë mësova, tani e hedhë luaj me të knaqëm, nuk ka më frikë ta mbaj. Jonida, ti a ke patë do njëri idhull në jetë, kur ta ka frimëgjuar karjerën të ndë? Keti idhull në jetën të ndë? Po. Këke? Unë kam... Si për shembull Dajën. Ke Dajën? Po. Bravo që ke Dajën. Edhe unë idhuj në jetën time, kam patur njerëzit e mi të afërt, dhe jam munduar gjithmonë që të marrë më të mirat e gjithë se cilit dhe t'i bëjt mija, që të bëjmë një njeri sa më i mirë.
Ta thua shëri. Dhe një kam dhe një pytja. Ka dhe një pytja. Ka dhe një pytja. Ka dhe një ndërprerje të vogël publicitare. kam një profesor në Banana King se të bën shumë mirë, edhe të bën shumë të zgjuar, edhe shumë të fort. Ta dini? Çfarë të bën shumë të zgjuar dhe shumë të fort? Edhe shumë të fort të bësh shumë i mirë dhe i fort se. Po çfarë ka te ka i thesari? Se nuk e kuptoj unë. Ka Banana King, ka banane natë brenda. Bravo. Çfarë ka banane? Po ka banane. Ka banane. Ta fush një, ata ja po. Mirë, ato bananet janë për mua? Po, do ta hash në fund të programit dhe do të bëhet qumshi më i mirë, qumshi i emit. E, a mund t'i ruaj edhe një emit? Nuk është se unë ha të gjitha vetë. Po do ta jap. Po do të ta jap. Po jo, po si duash, ta jap ose sa jap, ta jap. Kur të duash ma jep. Unë që e dua, po më do ta marr më vonë. Okej. Shumë faleminderit për dhuratën. Aron. Gjenita, si ka mundësi që gjithë këto vajza fantastike të Shqipërisë gjithmonë i marrin burrat e Kosovës? Se a ishte mirë janë? Ta burrat e Kosovës grabishar të më dhejnë na dollar. Na i morën të gjitha vajzat e televizionit. E kishim me shaka, ha? Mami tim nga Shqipëria dhe kam babi ka Kosova. Edhe ti e ke babin nga Kosova? Pet një sekund, një sekund. Më falë, më falë. Sa të rritet edhe pak vajza jote Emi, un kam për ta xhirr në shëtitë në Kosovë. Sa të rritet edhe pak. Me lejen tuaj. Dëgjoj se po na dëgjon Besniku tani dhe ai është shumë xheloz për Emin që tani. Por gjithsesi ti more leje, kështu që je brenda rregullave. Mund ta shëtisësh Emin kur të rritet dhe ti ke qenë në Kosovë. Po. Ku ke qenë? Un ku kam qenë në Kosovë? Në cilin vend? Në Prishtinë, të pëlqen Prishtina? Po. Edhe mua më pëlqen shumë Prishtina. Veqë, kam një shtëpi aty në Prishtinë, jetoj në pallat dhe edhe aty në Prishtinë jetoj. Prandaj kam qenë shumë. Ke qenë shumë pra se ke shtëpi. Dhe bëre mirë që e the atë, po me atë pyetje që më bëre mua, ti tregove që dhe mami jote është fantastike apo jo? Ktu do jetë dilje. Po. Dua t'i rikujtoj Prishtinën se do jemi ditën e mërkurë në Prishtinë, ora 12. Do takohemi në Prishtinë dhe duam neve nga Tirana tani. Ti rëmbejmë disa vajza dhe djem simpatike dhe inteligjent Prishtinës, që të bëjmë një me një. Kush do m'japë një pyetje tjetër të bukur? Klea që s'ka folur fare. Klea vitamina C. Jonida. Ha Klea. Ti kur zihesh dhe grihesh me burrin ti. Si li thotë pa një tjetër më fal. Më fal kur grihem unë me burrin. Tani mirë është që falje të kërkoj ai person që bën gabimin. Ne e dim këtë gjë. Por... Unë... Por është gjithmonë Besniku ai që më kërkon falje i pare. Ja, e thash. Dhe shku shboni gabim, ti apo burri? Edhe kur bëj unë gabim, burri më kërkon falje. Po, Erik. Shumë e rëndësishme se dhe drejt ka Klea se të në falje kërkojnë të dy me njëherë. Se shumë e rëndësishme kjo gjë. Shumë e rëndësishme, është bravo të qoftë. Hajë një banane tani. Po, jo të fesari është për ty, jo për të hajtë. Është për ty fesari. Jonida, kur ti jesh në njëre lodhur, e rënd moralisht, 6 orë masaj duhet bërë sot e riku. E di si vjen gjellë, ja se është djali. Në super, në super power. Kush për ngell pa pytja, a i barësi? Jonida, jam aq kurios të ati. Njerë. A jeton ti me Vjerën? Jo, nuk jetoj me Vjerën. Pa, ja ke bërë njerë atë kafe dhe mëgjesit, këshu të mirë, po thëtë. Jo nga këto kotë, po të mirë. Ja, kam bërë kafe dhe mëgjesit aq të mirë, sa, si që meriton, se dhe ajo shumë e mirë. Ti jeton me mamin dhe babin? Po a ke jetuar në njerë me gjyshen dhe me gjyshen? Kam jetuar një periud, një muaj. Një muaj pas ke jetuar. Ja ke bërë gjyshes ose gjyshit kafen? U sa herë. Shumë herë. Në një muaj ja ke bërë shumë herë. Edhe mëgjesin bërës. Po ja ke bërë edhe mëgjesin. Bravo të qoftë. Po i ke bërë kafe kështu gati që futet kapsula apo turke? Turke. Turke. Se shiri të fijanë në fundi për gjë. Jemi nga Tirana, jemi neve, nuk jemi nga këte nga Amerika që i bërë këta kapët me kapsuet, barojnë puta ta, edhe jemi këshu në Shqiptarë. Tradita dhe në fund, bravo të qoftë. Turke, pa... Do doja shumë të ta përvoja njërë kafen të ndë Turke, do ma bësh njërë? Do ta bëj, do ta silë... Do ta silë me tabaka.
me tabaka. Me nga këto këshu. Qërë do? Dali, kam dhe një pytje, ja? S'kishtë si të ndodhë të ndryshë, ha? Tani, kush është ajo vrejti që ta bën të vjera, madi që ja thë dhe djalit? Se unë të vjera do që ndrojt, nuk do iki. Nuk iki nga vjera. Të vjera do rrit. O, do më djerës në i gjohë s'ka, ha? Po qa me sa di unë dëri tani, me sa di unë dëri tani, vjera nuk ka ankesa. Për mua jam një nëse shëmbullore. Të pak të najta më ka thënë vetë dhe burë. Pa që i fatin e Jonidës! Pa që i fatin e Jonidës! Ska më mirë, apo jo? Ska më mirë. Dëgjoj, se kam kuptuar asë njerë, si më shko njeri u mirë me vjerën, mërë zotë? Vjera të bënë kogën e burit që të ashtërove dhe mos të duash vjerën. Asë se kam kuptuar në njerë të. Pasi pa sensë është kjo gjë. Për vjerat, një doli për vjerat. Duhet i tonë vjerat. Se vjerat janë mama, të gjitha janë mama. Si që është mamaja, nusës është dhe mamaja e burit. Po, moj ambra. Unë pëjtë në anglisht për sëri. Në anglisht, u këtë vetë anglisht e ati? Anglisht! Pse i këti nga Shqipja, ti pse i këti nga Shqipja? E që ladë! Let's go. Let's go, for it. Anglia jo! Qërë ke more e rikë? Mësë jetë të në gjithë në Anglia jo, bo. Se di vetë me anglisht. Ja jeton kështu gjysë në Londër, gjysë në Tiranë, prandaj flet edhe anglisht edhe shqip. Më mirë fola shqip edhe kësaj radhe ndryshova për shqip anglisht. Fillo. Anglishtja. Shroqaj. Për këtë radhë, edhe për radhën e tjera. E ka shumë të bukur këtë. E ka shumë të bukur këtë mënyrën e ambla. Shini nenën qëq. Are you gonna come with my question? I'm not gonna say your name. Begin. I know that your husband is an actor. Mm-hmm. Yes. Did he tell you a beautiful word that you like to stay with him forever? What? Yes, of course. Për këthej e parë për publikun shqiptarë, sepse ka shumë njërës nuk e kuptoj gjuhën tënde. He always tells me beautiful things. Të ka thënë do një fjallë të bukur? Gjithmonë, më thotë, gjithmonë. Gjdo ditë jetësime më thotë fjallë të bukur. Sepse aktorët flasin gjërat bukur, se më ka thënë babi... Edhe gjithmonë një mashkull, një femër duhet të thotë fjallë të bukura. Po, a të bën bukaj të... Besni kush një kuzhinjerë shumë mirë në fakt, po më bën edhe bukur. Ta bjerë në krevat. Më bën edhe masaj. Oke. 6 orë të lutëm, para trasetinën e televizive. Kam një kompliment. Për mullin e ka dhe në rikun. Kam një kompliment. E kam burin multifunkcional. Mirë, ti e shumë e bukur. Pa, dëgjo, në e vesot duhet të themi pa që i fatin e Jonidës në të gjithë të rritimet. Buri gatuan, buri të bën masaj, buri të qëndronë edhe më në lindjes, vjerën e do dhe të do. Gjithë të gjëre për të marë shëmbull. Ta kafim me dorë. Udrën, mos haro udrën. Ma di të mbash një vargë me udrën, me ndoj. Po të lutem shumë jo aromatike. Bëj diçka që mos në lëshosh. Aron parfumi. Enja, Vera është aty. është aty të pejma mbrapa. O, Vera, ti da putje, Veres, bravo! Jepi një putje, jepi një putje, mere me të mira ose të mera, jo? Kur bëga bime? Enja! Opa! Enja, zonjushat nuk bëjnë ashtu gjestës, ri ullur. Po, Enja, ka shumë vabë dhe vazhdimisht kjo një ventilator. Ka një ventilator. Urdhro? Jam si brokoli. Si brokoli, e këtë drejtë. O, po, e paska me kilota, po është fustani. Munde të angresh fustani, mos e vritë fare mëndje. Një kankan të një du... Një paska marë masat. Je shumë e bukur, je një brokoli... O, Enja, kushë shoqja jote e ngusht këtu? Se unë e di që ti ke një shoqë të ngusht. E di gjithë Shqipëria që e ke një shoqë të ngusht. Që kam parë, që kam parë. E pravë, nuk di, ose tre herë. O, disë, mi jamë shpytit e tua? Ti e nusë e Kosove, dhe burin e këfeve në Shqipëri. Burë yta është bërë 100% shqiptarë i Shqipëris? Buri im është bërë 100% edhe i pasaportizuar shqiptarë i Shqipëris. Ke pyetje tjetër? Kështu që, unë jam nusë e Kosove, a i është ndër Shqipëria. Jonida, kush qohet natën kur qanë goca? Ti apo buri? Dhe a keni ndonjë stil për t'a vënë në gjumë?
E kemi mësuar rrugës stilin, se nuk e dinim fillim, njerëz gjoja i, njerëz gjoja unë, varet sa të lodhur ishim, por rrugës pastaj mësuam edhe si ta vëmë në gjumë. Ty të ka të reguar një njerë mami dhe babi, se kush ka ndetur më shumë zgjuar natën për ty, që t'ja dish për nderë? Po të dy njësoj. Të dy njësoj, bravo i qoftë, sepse edhe burri duhet andimoj gruan, sepse bebi në bëjnë të dy bashkë. Në besnik u doli ekzemplar, ti qosh vajza qana, i të bënë masaj, ti qosh në formë për sëri dhe i shërbim vajzës në orë të dhëna të natës. Shumë bukur, formura që funksionojnë, shumë mirë. Erik, pëse të rambat e rritë, po flakë? Ja, si gjallën bëri! Pëse të rambat e rritë, se nuk du imaginoj do të pa bateri të zdotë? Jo, jo, bëri, unë i bërova gjithë, nuk kam më gjënë. Baterit më rove? Jo, jo, s'kam më gjënë për të pytë. Nuk e asë një pyetje? Jo, ti mendoj një pyetje se unë nuk ikin nga kjo studio nëse ti nuk ma bënë edhe një pyetje. Nuk s'kam më pyetje, vetëm këtë kisha. Po kryoj një gjë vetë o vlasë, ti qërë s'këtë sot. Mendoj një gjë. Po se di qatë them. Nuk di qatë thush? Pyte njerë Peter Panin në fantazin tënde dhe bëj një pyetje që se ke ledhuar azikundi sa... Mirë, të bëjë një pyetje ty, ti qëfar do të bëjsh kur të rritesh? Do bëjmë, unë duat të bëjmë doktor edhe sportist, po sportist në bëqen shumë. Sportist më shumë, futbolist? Futbolist. Futbolist. Bravo të qoftë që do bëjsh futbolist. Po edhe doktor nuk është keqë. Unë do bëjmë doktor edhe le futbolist se të shikojnë atë gjyshës e mirë dhe prindri, se të dalë në deshje se aji gjyshi ka qef të bëja të, si shmude në ato njëri me njëri tjetërën, quni me quni, vajza me vajzu në rritur. Edhe, nërse e gjyshi tjetër me gara me makinaj. Po, i pasën shumë ekstravagante, dy gjyshit e kemi përshëndetur sot, edhe të shërohet a i gjyshit e pa qef, d'akord? Tani të vazhdojmë pjesën e dytë biseda tona neve, duke falenderuar shumë Jonidën për ngjyrat që solli dhe për alegrinë në këtë spektakël, më pëlqeu shumë intervista, se ishe shumë aktive në dialog. Jo vetëm ata pyesin dhe ti përgjigjesh, por ti pyesin dhe ishe shumë i bukur komunikimi me fëmijët, shumë natyrshëm. Asi nuk e ndjeva kohën që kaloj, jeni stara të vërtet të gjithë. Jeni shumë të mirë, jeni të mrekullueshëm, kot edhe nuk jeni këtu. E di që e ke shumë pasion kineman dhe turoj me të vërtet që në përmjet kinemas që juve, bëni të shkoni vërtet në Oscar, ta qoni Shqipëri në Oscar. Patë një eksperiencë, patë një përvoj me një nga filmat e fundit, apo jo? Po, e pata, ishte i përzjedhuri për të vazhdua rukëtimin, deri aty ku shkoj, se sigurisht që ato fazat janë të jetë vështira, por patë një rukëtim, deri aty ku shkoj, e mira ishte që i nominuar nga Shqipëria për Oscar, dhe unë isha pjesë ati filmet. Qa ka e në fëj më shumë se ty për shumë? Erdha me shumë kënaqësi edhe vërtet u kënaqa shumë. Shumë faleminderit. Faleminderit shumë. Edhe do takojmë përsëri kur të bësh bebe numër 2 nëse Peter Pani do vazhdoj ciklin e tij. Shumë faleminderit që ishe sonte me ne dhe shumë suksese. Kur të jem prapë. Baset pluri magjik i zanave tona këtu do këtë shkruar në një gjë në yje. Faleminderit shumë të fala besnikut. Thuaj zotit i shtoj bashortët si ty. Ishte me Jonida Vokshi në kursin e Peter Pan. Pas publicitetit kthehemi këtu me pjesën e dytë në një intervistë shumë interesante. Faleminderit dhe shumë suksese për çdo gjë. Bravo. Jemi në pjesën e dytë në kurthin e Peter Pan, për para se të ftojmë tani një djalë shumë inteligent, i cili ka pasur një moment shumë të vështirë një jetë për shkak një aksidenti që ka ndodhur. Do i rikujtojmë edhe njerë të gjitha ta që janë të interesuar që të jetojnë një përvoj të fort emocionale në televizion dhe që besojnë pa tjetër të këdashuria, mund të ndodhi kjo gjë e bukur në Love Story, në formatin që eksperimentuam në edicionin e kaluar në televizionin Klan dhe që do të vinë një sezon të dytë me shumë surpriza. Surpriza e parë që do tjetë gjdo dit në ekran, surpriza e dytë është që do të ketë dy njerës në fron nga të dy e gjinit, një vajz dhe një djal. Surpriza e tretë është që audicionet nuk ndodhin vetëm këtu në televizionin Klan dhe ne ju presim ju, por ne do të vinë dhe do t'ju gjejmë në qytetet kryesore të Shqipërisë dhe ditën e mërkur do t'jemi edhe në Prishtinë. Spoti, shënoni datat. E transmetojmë. Është një mik shumë i veçantë për mua, sepse kemi prezentuar një nga edicionet e më shumë dashuri së bashku. Neve zbuluam historinë e ti për mes ti spektakli shumë vite më parë në televizionin Klan, a i humbi shikimin, u dheshu nga dëshira e mirë për të shpëtuar jetën e disa fëmijëve që kalonin pranë një vëndi ku kishte mina, ishte koha e luftës në Shqipëri, një luftë civile që e mbajnë mëndë shumë prej jush e nesh,
Ai quhet Emiliano Lule, aktualisht drejtori Institutit të Verbërve, konkuron për herë të dytë në konkursin James Holmes dhe për këtë herë pretendon që projekti i tij fitoj vendin e parë dhe patjetër bursën që shoqëron atë. Unë do shkoj që ta shoqëroj. Do jemi shumë të dashur me Emiliano se është një nga personazhet më special që kemi ftuar në Peter Pan, dakord? Emiliano Lule. Po bërtasje se ku ti e futbolisti dhe këla shumisti me një importare shqiptare. Emiliano, në të majtën të ndërë, tu kemi e Karidjan. Kujdes? Ok, thank you. Ok, mirë se ka ardhur. Falendejt, mirë se u gjej. Unë të shumë pas kaq vitesh, edhe je shumë simpatik. Je më simpatik se kështë që në të më shumë dashuri. Në super form të gjej. Shiko, qështë e është që do të thoja që ju të gjithë më gënjeni, po si doj që tjetë nuk e verifikoj do të asë njerë këtë. Jo, në këtë rast... Më duhet të besoj në fjallë. Në këtë rast jemi shumë të sinqertë dhe të themi vetëm atë që meriton të gjosh. Okej, në regullë. Okej, edhe publiku e mbështetë. Kush do m'japi pytjen e parë për Emilianon Omeri? Omer. Unë parë se të them pytjen, unë doja të prezentoj e historin Emilianos dhe ajo histori është shumë prekse. Historia vazhdon që a i një ditë ku përvinte nga studimi, a i shiko ca kalamaj që ishin rrethuar rreth një bombe dhe a i e pa që ajo bombë për pak po shpërthente dhe a i me vrapë shkoj e kapi bombën dhe bomba e shpërtheu në dorë dhe copa të metalit ju futë në sy dhe a i humbi shikimin dhe a i ka shpërtuar jetën e ca kalamajve dhe si pas mendimit tim a i quhet një hero. Bravo! Do të bësh pyetjen e parë? Po. Faleminderit, Omer. Emiliano, ti a ke shije? Mendoj se po, përse më pyet? Shije për të ngrën apo shije për të veshur? Se të dyja i kam. Po ja të të pyeson, si e veshur sot? Sot kam veshur një palë pantalona gri, që janë kështu si territal, kështu që janë pak televizive, që bëjnë kështu shkëllqim. Këtë gjaketën gjithashtu është me disa si vija ose kuadrata, njërë blu, një këmi ishte bardhë me pika shumë të voglat zeza, gjithashtu këpucët i kam blu dhe, se për pak me ndova se kisha nga trua qorapet, po jo, i kam veshur dhe qorapet një loj. Ua, po ti, nuk shikon, ti, si mund të shikosh në gjyrat? Po ka shumë mënyra për të parë. Një nga mënyra që unë përdorë për të parë është në përmjet teknologjisë, unë kam një celular, kam telefon, po kam një telefon, që, ja do të angrit që i këzërin, që ta kuptosh edhe ti, dhe ta heqim nga kjo aeroplani, e hoqim nga aeroplani, dhe unë kam një program këtu, dhe i them, open, close, color, hambra, përktheje, qërë tha? I don't know. Kjo është një program që lexon ngjyrat. Unë tani e përdorë për ngjyrat. Examine. It is calculating. Dull blue background. Other pattern. Dull blue background. Other pattern. It is the camera mode. Pra më tregon edhe në çfarë ngjyre, dull blue i thonë anglisht, pra një blue, po, është një blue dhe më tregon që ka edhe vija dhe kuadrata, është shumë i saktë si program. Më kujtove pak Stephen Hawking, tek The Theory of Everything. Po. Emiliano, ti i bler robat vetë? I blej vetë, në shumitën e rasteve, më ndimojnë miqë, shkoj me njerës që unë nuk kam besim, që kanë të njëtën shije si unë. Neve njerësit ankohemi gjithmonë, edhe juve fëmijet e vegjil bëni kapricho për këtë dhele, një mërzite, një qani, për plas një këmbët, edhe i thoni mami dhe babi dua këtë mërzite një pashkak, shikoni se sa e vështirë është tjeta dhe mbyllin një moment sytë dhe imaginoni se sa i vështirë dhe ishte orientimi në ko, në apsirë, edhe
Patjetër kjo është nga sfidat më të jashtëzakonshme përpara të cilave të vendosim. Por ne gjithmonë ja dalim fëmijë apo jo? Ja dalim. Por ti ja ke dalë dhe kjo është fitoria më e madhe dhe ti je një shembull shpresë dhe optimizmi për gjithë njerëzit që në këtë moment janë të brishtë apo kalojnë një vështirësi. Mbase jo se jotja, por ta relativizojnë vështirësinë e tyre dhe të kuptojnë që ka dhe më. Të më dhasë problemet e tyre, problemet e tyre. Me radhë. Do flasim me radhë. Vazhdo, Omer. Emiliano, ti e ke pasur ndonjë aksident që ke rënë nga krevati? Edhe njëra kam pasur një aksident që ke rënë nga krevati. Po, një herë kur u futa në shtëpi, harrova të ndez dritën. Edhe vajta të ulim të krevati, rash, edhe s'pogjeja më krevatin pastaj. Edhe unë kam pasur raste që kam rënë. Ke rënë edhe ti nga krevati? Edhe ti e kishe ndën dritën fikur? Po. Tedi. Emiliano, si u bëre drejtor dhe si është të drejtosh shkollën e fëmijëve të verbër? Shkolla e fëmijëve të verbër do ta lidh me atë pyetjen që më bëri Omeri në fillim, atë historinë që tregoi për bombën. Është shumë e lehtë për një njerëz që nuk shikon të kuptojë të gjithë nevojat e fëmijëve që gjithashtu nuk shikojnë. Sepse një shkollë është si ajo bomba që përmendët ju në parë, nëse nuk e drejton ashtu siç duhet, ajo kthehet në një bombë për të gjithë ata fëmijët atje. Emiliano. Tedi. Emiliano, ti je drejtor i shkollës të fëmijëve të verbër. Fëmijët a përplasen ndonjëherë nëpër korridore ose nëpër shkallë? Të gjithë përplasemi, edhe fëmijët e të rritur dhe bëjnë një batutë që e bëjnë gjithashtu të mëdhenjë dhe sa herë përplasemi njëri tjetrin, besoj fëmijët na dëgjojnë neve dhe e përdorin tani batutën dhe thonë, po ti more ku vete, nuk shikon? Noemi. Emiliano? Po. Ty qërë të përqenë të përshë në kohën e lirë? Në kohën e lirë më përqenë shumë gjëra, por ty do të them që më përqenë më shumë të ledzoj libra. Po shumë... Ua, unë që dita, si më të ledzoj, së tiku nuk shikon? Tani, ne themi të ledzojmë libra, sepse ledzimi nuk bëhet vetë me sy. Ledzimi bëhet edhe me mënyrat e tjera. Për njerëzit e verbër dhe fëmijet e verbër, ne kemi një kod që quhet kod i Braille. E ka shpikur një njeri i mençur para shumë vite që quhej Louis Braille. Dhe ky njeriu e ka shpikur këtë kodin Braille dhe është në relief. Ato formojnë disa pika dhe pikat formojnë shkronjat me kodet saktuara dhe kjo është mënyra se si gjithë njerëzit e verbër lexojnë këtë gjuhën të kodin Braille. Oh. Erik. Një profesor. Ato kisha unë tashi sepse me si e thash asaj vajzës, atërë të t'ja jep ati. Do me pëndoni situar e i mori të... Mori dy cesare, Emiliano. Eriku është kjo? Eriku. A, me këta jam zëmëruar. Ja jep? Eriku me të jam zëmëruar. Êshtë mërzitë. Sepse më kishtë zënë radhen që para pas dite tek Berberi. Êshtë të vërtet? Po jo, se... Se bëra... Se më ka bërë. Mua... A u qethet e berberi? Po. Ta i berberi që kam jekë në shumë gjyra në gjyra? Unë kam dy pytje të shishë, sepse unë do të pysë këta. Unë do të pysë të shishë. Më thuaj. Ti, unë do të ti si shikën ëndrat natën, kur flegjumë. Ëndrat natën unë i shikoj me në gjyra. Me në gjyra? Ose bardezi në njerë, po... I shikoj si që shikoj ditën, sepse unë dikur kam parë. Dikur kam parë dhe për njerëzit që kam parë, është e letë që ta ruajnë atë imaginatën e tyre, të kuptojnë se si funksionon dhe të gjitha ëndrat, unë i shikoj si kundër ju, si të gjithë në njerëzit e tjerë, me çdo lloj ngjyre që ekziston në botën tonë. Edhe një tjetër kisha. Edhe një tjetër. Është një shprehje shumë e bukur që thotë, unë të shikoj ty në ngjyra që nuk ekzistojnë. I see you in colors that don't exist. Ishte ta mam rasti, kësaj që thekë, shumë një poeteske. Ta bëjt dhe pytjen tjetër unë? Ta bëjt dhe pytjen tjetër unë, Erik, si të rrishti pa e bërë pytjen tjetër? Ti, ku qethesh ti më mirë? Ku qethet më mirë? Se unë e ti, unë e kam parë diku. Po pra, ti, ama kishtë zënë radhen që parë, ati e lartë e kodra e djelë të qkojnë, që më kishtë zënë ti radhen sot. Më thanë që nuk kemi orarë për ty se e ka zënë Eriku. A, vetëm, se bëra unë farë.
fare këtë, se kam për fare. Për fare në rëse. Ashtu, unë të besoj të për dhe tina. Ma djenë zore dhe sekretin e programit. I kishe thënë Berberit, ati Klajdit, i kishe thënë që Emiliano është sot me ne në program. Ashtë e vërtet? Jo, të zbulova, të zbulova. Nuk jam thash fare. Më shiko, më shiko mua. Nuk jam thash fare. Më shiko në sy, më shiko në sy. Jo, jo, fare. Jo, jo, fare. E kisha se kyt me mëndje në unë atë. Unë të besoj të Erik. Jo, jo, se fare se kam bërë të unë. Dë gjo, ti ku qethesh, në qa vënd të qethesh? A ti ku qethen delet? Të Klajdi, të Klajdi. A, shiko, një adhe unë të Klajdi, se sa Klajdi jam. Ashtë a ime atë mjek nuk shumë ngjyra. Jo, jo, a ime mjek në gjatë, a ime, a ime, a ime. A i boli mërë a i! Dhe gjo, se kuptura i se qeshim, ne po? A i ka filluar dietën, mo! A i thot që ka filluar dietën! Si se shkabim, do me thënë! Qike këto lafe që këtua, mërë e Erik! Si se shkabim, kjo shkabim, po thënë! Se shpirti vogël, po qërë! Më ma bërë e djali për të qarë, pa i përbër shaka. Se për shaka, më për shaka, o ri për për shaka. Ma bërë e djali për të qarë, ajde këtu se ti e starin për në mjësot. Po ti e djali fantastiku, për i përbër shaka. E ri për të përbër shaka, më. Për i përbër shaka, këtu pëse, e, ka që kalla që e burat. Ajde këtu, ajde, ajde të përqafoj, ajde këtu. Dë gjo. Ajde. Që në bërë Emiliano, Emiliano që në bërë. O, sa qërë, o, sa shumë, për shumë. Bravo, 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 o, tani u bëtë shumë, tani u bëtë shumë. Shpejt e vëndit, gjithë serit e vëndit. Shkonit e vëndit, tani shkonit e vëndit. Erik, pushove, pushova lotët. Dhe më thoni, nëse unë rrutullojmë, shusë unë rrutullojmë shpesh, më thoni që Emiliano drejtojmë. Emiliano, do më falesh vetëm pak fare se kam një gjë shumë të rëndësishme me këtë superstarin këtu. Po të t'kilikosën tani qeshti, apo vazhdojnë të qash? Prit, prit, se kërë... Të t'kilikosën qik? Po qesh, apo po qanë? Po qesh, po qesh! O, qarë tipi, o, qarë stari. Ullu këtu, ullu. Qarë ke mojenja, qarë ke? Po për të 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 shkarikuar së më duke. Êshtë karikuar dhe enja, se karikuar vetëm ti. Shhh, më falë një pak fare, ju lutëm se kam një biset shumë serioze me Erikun. Pse qave ti dhe më mërzit e kaj shumë? E more seriosisht atë që tha Emiliano? Po ne po bunim shaka, o Erik? O Erik, ti këtë dhënë kaj shumë për programin sot, shpirtin të nda këtë dhënë këtu. Shisi me rëfrym. O, zemër e vogët. Po ne po bunim shaka, më po bunim umorë. Shisi janë shqetsuar gjithë shokët për lotët e tu. U qëtësova, vitëm. Urdhëro? U qëtësova. U qëtësove? Ma e dorën këtu mua, shpirë, ma e dorën këtu. Jenjish, ulluni qita atje, ulluni atje. Shisa solidaritet ka këtu mes shqiptarës. Shqiptarët janë popullë shumë solidarë. Në rezike në nevoj, shoku të ndimojnë. Eriku, do më premtor se në gjithë emisionet që bëhën me Alket, në Eriku në vetëm qajmë, tani sot do qeshim. Ullu atje, ullu atje, bravo. Filoje nja. Po. Emiliano, mua pëlqen shumë sushi dhe pizza, po të e të pëlqen sushi dhe pizza? Po, më pëlqen shumë sushi dhe pizza, edhe të tregoj një histori me atë gocën që ishte këtu më përpara të shkurë të fare me dy fjali. Kishëm darë njerë për sushi dhe pizza me atë Jon Nidën dhe një shoqen e sajtë ngusht, edhe esim rrugës shumë për kraut anisi që po më ndimon të më Alketa, pritë të tregoj, edhe u përplasëm një shtyllë. E di që më thanë ditën tjetër ato, unë thashtë se do më kërkonin falje, më thanë, e kishim lënë gjithë kino studion pa drita. Erik, edhe i tjetër, okej. Mirja, akoma Mirja. Mirë. Emiliano, ndi shumë mirë të nëtoj të deti dhe të pishina, po të ja din të pishina ose të deti të nëtosh? Di të nëtoj, po vetëm që unë basë orientimin, nuk e gjemë asë njerë bregun. Ikin, nga të rohem, në deti. Ndi si nëtojon! Se aty s'ka semafor. Ambra! Si. Go. Zoj dhe me mërin. Do fillon për janë. What language do I speak? Greek. Nope. English. Italian. No. French. No. Okay, tell me. English and Albanian. English and Albanian. Yes, okay. They're my languages. Don't you? Where are you from? From Albania. And why do you speak English? Because I like English. And what is your favorite language?
My favorite language is Albanian. But I speak a lot of English, a lot of French, a lot of Italian, Greek, and another language. E di si quhet në Shqip? No, I don't know. Lushnjarqe. Where you come from? I am from Lushnja. Where are you from? From Albania, I told you. City, which city? This city? Tirana. Yes, this city. Aron, pyetjet e tua. I have something to tell you. Shpejt se ti kën treni këtu ambra. Ai është një superhero, se ka shpëtuar disa kalamaj që kishte ishin rrethuar nga një bombë. Është e vërtetë që është një superhero, i heshtur dhe shumë modest, madje. Jepet Lea pyetjen tënde. E keni shumë të mirë të momentin e frymarrjes. Mbushen njërë me frymë dhe pastaj fillojnë. Emiliano! Po. Ti si e shë botën kur nuk shef? Unë e shë botën duke perceptuar të gjitha format e sajnë në përmjet të gjithë shqisave të tjera, sepse zhvillohen shqisave të tjera, zhvillohet të dëgjuarit, zhvillohet të prekurit, zhvillohet ndjenja, dhe unë më ndodhë që ndërmjet gjithë këtyre shqisave të hutohem në njerë, ma dje një dit kisha arruar qelsat të këdera e shtëpis, dhe e di që më ndodhi, erdi kom shiu dhe më tha, merit qelsat të lutem, sepse i ke lënë që në mëngjesë. I thash, po ti pse mi jep tani në darkë? Doja të bëja edhe unë një kopje, thë ta kisha për veten time. Arja! Tani, të gjithë qunat të pëlqenë futbolin, po të të pëlqenë që të luash futbol? Po, më pëlqenë, po unë luaj ndryshe. Ne kemi një top me zilka, që bën atë zhurmën kur hidhet në tokë, dhe në moment që ne nuk e shikojmë, e ndjekim duke të gjurë atë zilkat. Po, bini ju? Urdhëro? A bini në një herë? Nuk bim, sepse kapim në basë atyre shtyllave dhe përplasim me njëri tjetërin, po në fund ama fitojmë, gjithmonë, në finale fitojmë. Aron, duat të më bësh pyetje nr. 3. Jo njëshin dhe dyshin të tretën, d'akord? Pyetjen e thellësisë të poetëve. Pyetjen e tretë? Po. Se dy pyetjet e tjera ti kanë marrë shok të tjerë, i kanë konsumuar ndërkohë. Po para se të filloj, a do na shikosh në sy? Po. Okej, urdullova. A dhe jenë, po. Më thuaj. Sytë e mi janë sytë e tu. Së bashku, ata e shohin ndryshe dritën. Okej, faleminderit. Më të regon më shumë rrëth kësaj fushate që ke ndërtuar për të ndihmuar njerëzit me mundësi të kufizuara. Kjo është fushata e fundit që unë kam bërë në 2019-ën, sepse 2020-a ishte për gjithë një vitë vështirë për ne. Ishte një fushat që titullohet, si që theti, sytë e mija, sytë e tu, dhe ne donim që në 5 sekonda të gjithë njerëzit të kuptoni se sa e vështirë është për njerëzit që nuk shikojnë gjithë bota në rëthirë. Dhe kryuam këtë fushat, fabula ishte ajo që tha Alketa në fillim të emisionit, a i konkursi në Holman Prize, është një James Holman, një burë shumë i zoti, i verbër, gjithashtu edhe aji, që në të gjithë botën, që në vitet 1800, ka e curi vetëm, në të gjithë botën. Në këtë mënyrë ka frumëzuar mirat të verbër në të gjithë botën, dhe ne konkurojmë këtë vit 109 veta. Nga e gjithë bota, unë vjetë kam shkuar dhe në finale, si vjetë pretendoj të fitoj, është një qmim $25, edhe dua që të unifikoj kodin Braille në gjuhën Shqipe, pra Shqipria, Kosova, Macedonia, Everiut dhe Malezi, të gjitha së bashku të mund të kemi atë kodin që ju shpjegojmë më parë që ne lexojmë në gjuhën Shqipe si të verbër, ta kemi të gjithë të unifikuar, pra të kemi një kod, një gjuhë. Nuk e di mbase publiku që ti je një gjeni në llojin tënd, në shkenca kompjuterike ke qenë gjithmonë kështu, që kur të kam njohur unë, e ke zhvilluar këtë pasion edhe ti do bësh çuditëra. Me siguri do ndërtosh në një app që do jetë ndërkombëtarisht i suksesshëm. Ta urojmë këtë. E di që më kujtove Alketa. Më kujtove më shumë dashuri në 2009-ën, që ishim bledhur rreth një tavoline, 16 veta se ishim në staf, dhe thot dikush që andej, se unë po rregulloj një kompjuter, e thot, e po, ç'punë është kjo, thot. 16 veta në këtu, thot, dhe Emiliano thot që nuk e shikon këto mbrokla, thot, i rregullon më mirë se ne. Edhe unë e lashë një moment dhe u këtheve e thash, e po nuk po meret vesh kush nuk shikon këtu. Odis, ma e pytjen të dhe do vazhdojnë pastaj me fëmijet që si kanë bërë pytjet atyra. Emiliano,
Do isha kurios të disha, ti a ke të dashur? Do të kisha, do më thënë, po ku lini ju të vejlit të gjesh të dashur? Po hëma e milion ose të gjife ka një të dashur? Vjetë kam pasur një si vjetë më rallë, më pak. Emiliano, ma përshkruaj pak të dashën tënde ideale. Po, si Kim Basinger, Monica Bellucci, Leona Lewis, të gjitha këto këngëtarët. Emiliano, ku t'ja ke vënë pufjen e parë? Qa shije s'ka pasur? Ua, dashka dhe shije këtë. E ishte një shije që më bëri të më ikte ndjesia, të më vinte shikimi për një moment, edhe miku prapë. Emiliano, babi më ka thënë që dashuria është e verbër. Tani, si ta kuptoj unë që dashuria është e verbër vetëm për ty, do më thënë? Për fatën mirë, dashuria është e verbër për të gjithë. Dhe dashuria është e verbër do të thotë që ka disa gjëra që mund t'i shprehë vetëm dashuria, nuk është e rëndësishme të shikosh ose jo. E rëndësishme është që dashuria është aty dhe, siç thuhet tek një poezi, dhe kur lindi dashuria, lindi bota nga fillimi. Pas publicitetit do kthehemi në pjesën e dytë të një prej intervistave më interesante që kemi zhvilluar në kurthin e Peter Pan. Publicitet, jemi në televizionin Klan. Edhe pak minuta në ndaj nga përfundimi i kësaj natë të Peter Panit, ka ngelur ende disa pytjet pa konsumuara, i barë se shrata jote. Po, atëherë, atëherë, shumë këngëtarë të mëdhenj që kanë qenë të verbër si Andrea Bocelli, Steve Wonder dhe të tjerë, do më thënë, ata janë të verbër. Kjo është arsyeja, ja, që ata e këtë thërën kaq të mrekullueshëm. Në fakt, e barë si ideja është që njerëzit mësojnë të jetojnë jetën në të gjitha format. Ata kanë vërtet një zërë të mrekullueshëm dhe janë njerëz që do të ishin gjithashtu artist të mëdhenjë edhe po të shikonin. Por unë besoj që kjo mungese tyre e shikimit i ka bërë ata njerëz më të fort, njerëz që ta dashërojnë më shumë jetën, njerëz që të din, të silen, të prodhojnë artën e tyre dhe të bëhen personazhe deri në një sken kaq të largët dhe të madhe si kjo e jona sot, sepse ata adhurojnë shumë dashuri. Po. Atëherë, ti ke pas shikuar më përpara, dhe tani fatkeqësisht nuk shikon më. Tani, në njërë mendoj që s'është fatkeqësi, po mos të yjmë sa. Po tani, për çfarë të merr malli më shumë? Për detin, për qiellin, për tokën, për natyrën, apo për njerëzit? E mban mend atë horizontin në fund fare, po, ku bashkohet deti me diellin që rrin në bregun e detit dhe shikon atë vijën e horizontit. Po. Për atë më ka marrë shumë malli, por mbi të gjitha më ka marrë malli për njerëzit. Arom, unë kisha edhe dy pytje. Në momentin e parë që unë kanë dëgjuar për ty, më shkojtuar direkte ai libri që unë kanë lexuar për jetën e Beethovenit, ku me mungesën e shqise, janë zhvilluar shqisat e tjera. Po ty, a ka ndodhë një të gjë, atë janë zhvilluar shqisat e tjera? Po, mendoj se po, kjo me emër kështë të madhë, me fjalë të madha, kjo quhet teori e kompensimit të shqisave, që do të thotë, kur njëra shqis humbet, Zotit e jep forcën që të kompensohen dhe të shumë fishohen e të zhvillohen shqisat e tjera. Unë jam zhvillur aq shumë në këto shqisa sa që kuptoj në drek, në mëngjes ose në darkë, se çfarë gatuan komshiu. Speca të skuqur, domate, patate. Didi. Dhe një. Ka isha... Ke dhe piti tjetër e rëndë? Po. Po, konsumoja. Ti ke dhe në për shumë emisione, të pëlqen të dajesh në për televizione? Sa pyetje delikate është kjo. Kjo puna e televizionit, kur ka vënde me shumë dritu, nuk e rezistoj do dritë. Dua gjithmonë të jem në mes të dritave. Se jam mendoj se andej nga vëndi im,
kanë munguar dritat. Ne jemi rritur gjithmonë në një formë që nuk e dim çfarë do të thotë të shpërndash atë forcën dhe energjinë e madhe. Dhe unë televizionin dhe formën e të dalit në ekran, dhe të prodhoj nga këto kauzat e mëdha si pak më parë, e përdor sepse dua që të gjithë kauzën time, të gjithë forcën time, ta shpërndaj tek të gjithë njerëzit dhe pse jo të bëjmë mirë sa më shumë të mundemi. Përgjigjet e tua kanë më shumë dritë se sa përgjigjet që mundën të thojnë ata që e shohin dritën. Bravo, Ron. Bravo, më pëlqeu kjo. Tham që do bëjmë vetëm humor, mos më emociono. Mendoj që ishte një mbytje shumë e mirë e intervistës. Epilogu që i vendosi djali në fund. Kemi edhe një pyetje pa konsumuar ende. Gladysi dhe Teddy. Kemi edhe 4 minuta. Gladys. Po kemi edhe 4 pyetje. 4 minuta. Gladys. Më të bukurat. Kam dy pyetje. Okej. Emiliano, ti ku ngjesh në mëngjes? Çfarë ha? A di të gatuash ti? Më pëlqen shumë të gatuaj. Madje do më shihni edhe në televizion dhe duke gatuar në të ardhmen. Është një sfidë që e kam marr, por në mëngjes kur gatuaj në përgjithësi përdor mjete të posaçme. Thuaj që në vend të kripëse të sheqer dhe në vend. Jo, jo, atë dalloj vetëm që vezët i kuptoj kur skuqen vetëm pas janë djegur të. Nuk hatja. O, Emiliano, po ti si gatuan me së mbyllur? Ti nuk shef. Po, kam një tiganun që bëjë omoletën në mëngjes, si atë e kthej në të dy kratë. Një këtej dhe nuk më derdhet asë një gjë. Kur derdhet pastaj ndonjë gjë, lëre, mos më pyet. Kam dhe një pyetje tjetër. Emiliano, ti kur derdhet shëtitje nga liçeni apo diku tjetër, ti hecën vet apo ke ndim për një të rritur? Apo e se në shkop? Përveç atyre shoqeve që u thash pak më parë, që nuk para i marë më tani se nuk dua të hynë në sherë me këta të bashkisë që të prish shtyllat në rrugë, dhe e ci vetëm dhe dua të ju tregoj një barcalet të shkurtër. Ajo është barcalet, po mua me ka ndodhë në të vërtet. Tani, ose e njeriu që më punoj mua këtë rengë, ishte ka që zoti, ose kjo barcaleta ka lindur prej meja, tani këtë nuk e di. Por një ditë dalë me atë shkopin tim, edhe erë pas herë e hypi këshën autobus për të kuptuar nëse jam më i famshëm apo jo. Edhe hypi në autobus dhe kapim të ka i... E keni parasysh hekurat e autobusit, ta? Kapim atje dhe mbajem. Edhe për pak sekonda, sa ndalon në stacionin tjetër, më thot e këshpatë dhe një gjagji. Unë sa do zbres për dy stacione. Me ndova mos është në një rigjë, nuk e nga smova, u këseva para, po prisja, po vetëm. Vazhdoj stacionin tjetër, prap të shpatëla, më sa dë gjotha, unë ta do të zbres të stacionit tjetër, po zbrit më kur të duash, okej, vete të stacionit që do zbris, të më thot, të keqe të gjagjit, unë do zbres këtu. I thashëm, po që nge quditëm, na qave kokën gjithë rrugës, zbrit të duash, qa problemi ka, zbrit të duash, më sa mua, po të lutem, ta se jam hidraulik, ta ke kap tubin tim, lëshoj e tubin. Dhe gjo, kam një pytje serioze. Ka diçka që në infrastrukturën që ndimon jetën e njerëzve në situatën tënde, qeveria duhet bëj, në qëfëse ka një apel për të bërë, kjo është rasti për të thënë dhe për të komunikuar, sepse vetëm ata që e kanë halin në lëkur, e din se qëfar është tjetosh pa parë dritën edhe sa nevoj këtë jeshtë ndimuar. Për fatë mirë, unë kam ditur të depërtoj pozitivisht dhe të aqoj zërën atje ku duhet të këtë gjithë aktorët më serios të qeverisë. Janë nga njerëzit që më kanë mbështetur më shumë, sepse pikërisht kanë kuptuar këtë gjë që ne po diskutojmë, çfarë duhet njerëzit të verbër. Kanë bërë ligjin e parë, që quhet 93/2014, për aksesueshmërinë dhe përfshirjen sociale, që të gjithë njerëzit me një aftësi të caktuar të kufizuar të ndihen të barabartë dhe tani po punohet duke filluar nga rrugët, nga semaforët me audio, nga librat në Braille, nga librat në audio, nga librarit online që të jenë për të gjitha. Ajo e famshme që mua duhet të ndryshoja 4 veta për të shkuar për të marrë një certifikat dhe tani mund ta printoj nga kompjuteri. Pra të gjitha këto gjëra kanë ndodhur pikërisht sepse unë ju nëpërmjet medias, fëmijët nëpërmjet pyetjeve të tyre të dim dhe çojmë zërin atje ku duhet. Ti je një djalë me një forcë të jashtëzakonshme të admirueshme. Të falenderoj për mesazhet që dhe sot. Ju falenderoj për mesazhin. Optimizmi i paparë dhe patjetër je nga ata njerëz që edhe pse në vështirësi mund të sjellësh ndryshim, mund të bësh ndryshimin që ne duam të shohim në botë, siç do të Gandhi. Ju falenderoj pamas. Shumë faleminderit Emiliano Lule, faleminderit juve që ishit me ne sonte. Kalofshi një javë sa më të bukur. Natën e mirë dhe shihemi të hënën që vjen.